Sheshi liria i Durrësit, në të cilin janë investuar miliona euro të taksa paguesve dursak, vjen të dëmtohet, pavarësisht se inaugurimi i tij nuk ka ndodhur akoma. Në shënjestër të akteve vandale kanë qenë kolonat dekorative prej metalit të paoksidueshëm, të cilat mund të jenë dëmtuar nga përplasjet me automjetet, të cilat jo rallëherë këtu ecin me shpejtësi, sidomos në orët e vona të natës. Vendi këtyre kolonave, të cilat veçanë zbukuruese shërbejnë edhe si ndarje territorit të këmbësorve me rrugën e automjeteve, është i zbrazur. Pak javë më parë, në të njëjtin shesh u dëmtuan disa prej kolonave të betonit, të cilat për fat të mirë u sistemuan menjëherë nga punëtorët e firmës zbatuese. Për fat të keq, shpeshherë shumë investime në Durrës zgjasin pak dhe riparimi i tyre është i kushtueshëm, sigurisht që shumë shpejt në këto zgabra bosh të rivendosen kolonat prej metali. Por pas inaugurimit është detyrë dyfisht mirëmbajtja e këtij investimi publik, në radhë të parë e qytetarëve që duhet të ndërgjegjësohen për të ruajtur qytetin e tyre, e më pas e bashkisë, e cila me të konstatuar dëmet të nis riparimet në mënyrë që të shmang degradimin e mëtejshëm të këtyre punëve publike.